shtrejtim të ngritjet e çmimeve si pasojë. Mirë se erdhët në konferencën për media e ftuar nga Aliansa Kosovare e Biznesit, e cila është nxitur nga situata tashmë e ditur të masave të suspendimit të importeve nga Serbia, dhe kjo bizneset në të dy anët e Kosovë dhe në Serbi i kanë ngritur shqetësime të mëdha. Alianca Kosovare e Biznesit e vlerëson që problemet ekonomike duhet të trajtohen në rrafshin ekonomik, kurse ato politike në atë politik. Në këtë drejtim, ne si AKB kemi hulumtuar nga data 14 dhe 15 qershor deri me ditën e sotme situatën e tensionimit të ekonomisë dhe të politikës, dhe kemi arë dhe në rezultat se bizneset e Kosovës aktualisht në Serbi kanë mbi 30 milion euro para të paguar ose të parapaguar në për kompani të ndryshme. Ekziston një humbje e madhe ditore e bizneseve të cilat presin në kufi dhe presin mallrat për të hyrë Kosovë apo për të ardhur në Kosovë dhe për atë paguajnë edhe interes. Por ekziston edhe rreziku i maunave të cilat gjenden në Serbi dhe janë të bllokuar dhe nuk mund të hyjnë në Kosovë për shkak të masës që e ka marrë qeveria e Kosovës kundrejt arrestimit, kidnapimit të tre policëve të Kosovës në territorin e Kosovës, dhe ata, kjo është një masë hakmarrëse kundër atyre vendimeve të kidnapimit të policisë. Kosova nuk ka pas mundësi të marrë vendim tjetër për pas këtë ekonomik. Prandaj, ne e vlerësojmë që humbja aktuale për 7 ditë e vetë Serbisë të eksportën Kosovë është në mbi 10 milion euro. Kurse e Kosovës për këto 7 ditë e kap një vlerë të eksportit në Serbi rreth 1 milion euro. Në të dy anët nuk është vetëm humbja ekonomike, por është edhe humbja tjetër, e cila po vazhdon të mbetet një oaz apo një imazh i keq për krejt regionin dhe Ballkanin, veriu i Kosovës. Veriu i Kosovës është bërë oaza për cilën sa herë që dëshirojnë politikajt të mbrojnë vetën, qoftë në Serbi apo qoftë edhe dikun tjetër, edhe ndërkombëtarisht mund të ndezin një incident për cilën ne e vlerësojmë që askush nuk ka të drejtë të jenë mbi ligjin, askush nuk ka të drejtë të ngritë dorën mbi uniformat të cilët e ruajnë paqen Kosovë, dhe askush nuk ka të drejtë të merë ligjin në duart e veta. E vlerësojmë që në këtë situatë tashmë ka filluar shtensionimi i situatës, për arsye se disa veprime të faktorit ndërkombëtar që e marrin presion për Kosovën edhe për Serbinë mund të jepen rezultatet e para. Ne ftojmë presidentin Vučić, i cili është shumë i rëndësishëm për stabilizimin në Ballkan, që të liron me njëherë tre policët e Kosovës, dhe po ashtu ftojmë kryeministin e Republikës së Kosovës, zotin Kurti, që me njëherë të heq masën e sigurisë për importet dhe eksportet e dy vendeve. Kjo do të ishte masa më e lehtë, më relaksuese, dhe kjo do të ishte qelës për të vazhduar dialogun mes dy shteteve, për të cilën faktorin ndërkombëtar po jep rezultat të mirë në ndërmjetësim. Pa faktorin ndërkombëtar, Kosova
dhe Serbia nuk mund të zgjedhin problemin. Problemin mes këtyre dy shteteve nuk është I lindur në këtë situatë, por në këtë situatë është e tensionuar. Edhe diaspora jonë është e tensionuar dhe diaspora jonë gjendet një situatë shumë të vështirë, sepse tash kur është kohë e pushimeve, ata kanë dilema të mëdha se atë do të kalojnë përmes Serbisë apo jo. Dhe kjo e bën që edhe Serbia të jetë një vend I rrezikshëm për kalimin e qytetarëve dhe turistëve të huaj, prandaj në prag të verës duhet që Serbia dhe Kosova, lideret e dy shteteve, të ulen këto 2-3 ditë dhe të marrin vendime të cilin e shtensionojnë situatën. Edhe qytetarët e Kosovës, edhe të Serbisë, qytetarët për cilin mendojnë racionalisht, mendojnë ekonomikisht, do të janë në pajtushmëri për të relaksuar këtë situatë. Humbjet mund të thellohen edhe më shumë nëse nuk merren vendime politike. Edhe në shtetet më të fuqishme, edhe shtetet më të armiqësuara në botë, ka pasur edhe shkelje të kufive, ka pasur edhe te kalim të kufive, por faktori ndërkombëtar ka qenë ai që i ka pajtuar. Në këtë situatë, roli I Shqipërisë është shumë aktiv, dhe ne dua ta themi se Shqipëria është duke luajtur një rol të rëndësishëm për stabilizimin e gjendjes, por mbi gjitha, faktori tjetër shumë e rëndësishëm është faktori Bashkimit Evropian, për të cilën e tërë Evropa është quar në këmbë me misionar të ndryshëm përmes ambasadave të Kvintit dhe është duke bërë punën e vetë në të mirë të Kosovës. Por, faktori tjetër që është bashkëpronar I pavarësisë Republikës tonë, është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të cilën janë të shqetësuar me situatën në Kosovë, jemi të shqetësuar ne si biznese dhe qytetarë, pse janë të shqetësuar ata për veprimet që mund të merren në formë emocionale, dhe ne e vlerësojmë se vendimi I qeverisë të Kosovës do duhet me njëherë të bjen poshtë momenti kur lëshohen tre policët e Kosovës të cilën mbahen atje. A KB-ja e përkrah masën aktuale e cila është kundërpërgjigje, e cila është kundërpërgjigje e kidnapimit të tre policëve. Prandaj, ne po I bëjmë ftesë presidentit Vučić që t'i lirën me njëherë ata policë, Po në anën tjetër edhe presidenti edhe kryetarit të qeverisë ose kryeministri I Republikës së Kosovës që më njëherë të heqë masën. Pra këto duhet të shkojnë paralelisht me faktorin ndërkombëtar, I cili është garantues I sigurisë dhe integritetit të Kosovës. Ne dhe ekonomia e Kosovës duhet të jetë e hapur, nuk duhet të merr vendime të befasueshme për të cilën mund të krijojnë edhe humbje në të dy anët. Prandaj, ne si aliancë e biznesit e vlerësojmë situatën që ka filluar shtensionim, ka filluar që të mendohet racionalisht në të dy anët dhe besojmë që ditët vim ne do të kemi situatën më mirë se sa që e kemi sot dhe sot e kemi më mirë se dje. Ne si aliancë kemi kontaktuar me gjitha bizneset e Kosovës, sidomos ata furnitorë kryesorë dhe kem apeluar që mos ta kështpërdojnë situatën për të ngritur çmimin. Së dyti është mundësi që prodhuesit vendor të jenë treg më shumë. Dhe së treti, nëse ndodhin që artificialisht ato më ngriten, atëherë ka edhe masa të tjera për cilën me siguri që shteti nuk do të rënë udhkryq. Besoj që furnizimi aktual është në nivel. Kemi produktet e mjaftueshme, produktet janë dhe ka disa rezerva të tanishme, janë duke ardhur nga vende të ndryshme, por besoj që ftesa jonë për presidentin Vučić për të liruar policët dhe ftesa jonë për kryeministrin e Republikës për të heqë masat
do të ndikoj pozitivisht dhe do të kemi një shtensionim të në ditët në vim, dhe kjo është hap i parë i vullnetit të mirë të të dy anëve për shtensionim të situatës dhe lirim të qarkullimit të njerëzve, të mallrave dhe të kapitalit. Problemet ekonomike vërtet nuk mund të zgjidhen me veprime politike, andaj ato të dyja do të janë të ndara. Në këtë kuptim, konsideroj se përkundër arsyeve të mëdha të vendimit për vendimin të cilin ka marrë qeveria e Kosovës, megjithatë është mendimi im personal se paksa është i ngutur ky kundër veprim, veçanëse u konstatua se edhe bllokimi i importit të mallrave nga Serbia pas ndikimeve drejt për drejta apo implikimeve të drejt për drejta në ekonominë kosovare ka dikur që sillën rreth 30 milion mjetë, 30 milion euro mjetë të bllokuara, ka edhe ndikime të mëdha të tërthorta apo indirekte, siç është domethënë qarkullimi i lirë edhe i njerëzve, çka u reflektu do të thonë me mbylljen e kufive apo kalimeve kufitare edhe për udhëtarë të cilët qoftë shkojnë për Serbi në drejtim të Evropës apo edhe të cilët kthehen nga Evropa. Andaj gjithashtu i bashkangjitëm vetëm thirrjes dhe apelit për të dy qeverit, sidomos për qeverinë e Serbisë, e cila ka bërë një veprim vërtet të kundërlishëm, ka bërë rrëmbimin e pjesëtarëve të policisë së Kosovës në territorin e Kosovës, me gjithat i bojmi thiri do më thonë të dy qeverive që të hjekin dur nga tensionimi i mateshëm i situatës, të hjekin dur nga retorikat luftnzitëse dhe të kthejen dialogut si dhe të shtensionojnë situatën. Është për mirë pritje do më thonë trendi i shtensionimit të situatës kove të fundit dhe ky shtensionim besoj se do të jetë i dobishëm për të dy palje, si për paljen do më thonë kosovare, gjithashtu edhe për palin serbe.